Administrata e zonave të mbrojtura ka ndërmarrë një nismë për mbjelljen e 1000 fidanëve të ri në të gjithë qarkun e Korçës. Ky aksion po shtrihet fillimisht në zonat e aksidentuara si dhe në ato pjesë ku bimësia është më pak e zhvilluar. Jo pa qëllim kemi zgjedhur ekonominë pyllëzuar e cila ndodhet në hyrjet e peisazhit të Pogradecit, pra në hyrjet e peisazhit mbrojtur të Pogradecit. Është një territor ku përpara disa vitesh janë kryer disa pyllëzime. Dhe ne mi duke zvëncuar pikërish fidanët të cilët nuk është se kanë jetuar gjatë. Ndërko që flasim, në zonën e prespës, në zonën e trenit, pikërish është duke umbjellë sërisht 100 fidanë të plepit, të cilat janë duke vazhduar dhe është në proces. Kemi zgjidhur një teritor të aksidentuar nga rruga Qukës Qaplot, të cila është në proces zhvillimi. Kësaj nisme këtë herë janë bashkuar edhe nxënës të shkollës Gjergj Pekmezi në Pogradec. Me fondet e mbletura nga vetë nxënësit, ata kanë siguruar një numër fidanësh që i kanë mbjellë në zonën e mbrojtur të qafthanës. Ne në çdo fillim viti shkollor mbledhim kontribute nga nxënësi, normalisht me dëshirë, të cilat i përdorim për nisma të ndryshme që marrim gjatë gjithë vitit shkollor. Ky aksion mbjelljes do të vijojë edhe në zonat e tjera të qarkut të Korçës, teksa sipas planit të hartuar nga administrata e zonave të mbrojtura deri në muajin prill, pritet që të ketë përfunduar i gjithë procesi mbjelljes së fidanëve të rinj.